9 shtator 1943, Wehrmachti, 36.000 Gjerman për të pushtuar Shqiprinë, nga Leonard Weisse. Ushtarët Gjerman, hjerën dhe me helmeta në kokë, unisën të pushtonin Shqiprinë me tanke dhe avion. Të pak të ngëshuimi mësuar të imaginojmë përmes gojdhënave, dhe nga ajo që farë në ka servirur si imazh filmik, Kinostudio Shqipëria e Re, ca vite më vonë, I Dashur Armik, një tjetër film shqiptar, por këtë herë në kushtet e lirisë së shprehjes, kishte në fokus ushtar gjerman jo aq hierënd. Madje disa prej tyre, edhe pse po kalonin urën e bunës në një territor krejt të panjohur, kishin mbushur xhepat e uniformës ushtarake me karamele dhe u shpërndanin fëmijëve të cilët nuk u trembeshin hijes së tyre dhe as çizmeve që kërcisnin ashpër mbi asfalt, ashtu siç na paraqiste mëngjesë lufte. Natyrisht, pushtimi gjerman nuk mund të ishte pardhezi, siç e paraqiste propaganda komuniste, por as me ngjyrë e nuanca roz nuk shkonte fare. Përderisa Wehrmachti dërgoi në Shqipëri 3 divizione dhe një regjiment të motorizuar, ai cilësohej si një pushtim i mirëfillt. Edhe pse gjermanët u munduan ta lehtësonin duke u bërë disa favorizime shqiptarëve, të cilat përgjithsisht kishin të bënin me ndjenjën kombëtare. Masakra e Borovës. Më parë se kaq, ushtria gjermane kishte kryer një masakër në Shqipëri, e cila aso kohë zyrtarisht mbahej e pushtuar nga trupat fashiste italiane. Në 6 korrik 1943, divizioni 104 i Eker kalon të transit në Shqipëri përmes itinerarit Manastir, Follorin, Korç, Ersek, Leskovik, Janin. Në bërmash të kolonjës, batalioni partizan Tomori, i udhëhequr nga Riza Kodheli, i cili ndihmohej edhe nga disa qeta territoriale, i zum prit dhe goditën me armë zjarri autokolonin gjermane. Për pasoj, mbetën të vrarë disa ushtarë gjerman. Për hakmarje, komandanti gjerman urdhëroi masakrimin mbi një fshat të tërë siç ishte Borova e kolonjës. Sipas dokumentit të përpiluar më 21 korrik 1943 nga Anën Prefekture e Kolonjës dhe të publikuar nga historiani Kastriot Dervishi, lista e saktë e masakrës së datës 6 korrik 1943 përbohet nga 115 persona. Ndërkohë, edhe fshati Barmash u doq funde krye dhe u vran 18 civil të pafajshëm nga ana ushtarëve të divizionit 104 Jeker. Jo vetëm për shkak të kësaj ngjarje, shqiptarët e cilësuan pushtimin gjerman shumë më tash për sa i italian. Kapitullimi i Italisë. Mareshalli Badoglio, i cili kishte zëvendësuar Benito Mussolini në pozicionin e kryeministrit, me anë të një deklarate të bërë për opinionin publik, njoftoi kapitullimin. Italia fashiste si rrjedhoi disfatave të njëpasnjëshme të ushtrisë së saj në frontet e luftës së dytë botërore dhe krize në të cilën ishte zhytur, çoi në kapitullimin e saj. Në fakt, kapitullimi kishte ndodhur që më datën 3 shtator 1943. Pra 5 ditë para shpalljes zyrtare, me nënshkrimin e armpushimit midis Mareshallit Badoglio dhe Generalit Eisenhower në Italinë e Jugut. Ky kapitullim i kishte dhënë shenjat që një muaj gjysmë më parë, më 25 korrik 1943, kur mbreti i Italisë, Victor Emanueli III, nën presion të fortë të Gran Consiglio del Fascismo, kishte shkarkuar Mussolinin nga detyra dhe kishin zëvendësuar atë me Mareshallin Pietro Badoglio. Në kohën e kapitullimit, në Shqipëri ndodheshin shumë ushtar italian. Korpusi 4, Korpusi 15, trupat e zonës Shkodër-Kosovë, të gjitha këto përbënin armatën e 9 italiane që vare nga grup armata e lindjes me qendër në Tiranë. Shtojmë këtu edhe repartit të tjera të pavarura si trupat e marinës, ato aerore, aeronautike, karabinierin dhe policin. Forcat italiane në Shqipëri kështu përbëheshin nga 6 divizione, përveç reparteve shtes, duke kapur shifrën 120.000 të ndarë në 200 njësi të mëdha të vokla. Forcat pushtuese. Pas kapitullimit zyrtar të Italisë më 8 shtator 1943, trupat gjermane zunë me shpejtësi Shqipërinë. Më 9 shtator të vitit 1943, trupat gjermane u futu në territorin shqiptar nga Kosova dhe Maqedonia. Divizioni 297 i këmbësorisë erdhi nëpërmjet itinerarit Mitrovic-Prishtinë-Kukës-Shkodër. Divizioni 100 alpin kaloi në rrugën Ohrës-Strug-Elbasan-Tiranë-Durrës. Divizioni i parë alpin në rrugën Follorin-Korç dhe regjimenti 92 i grenadierëve të motorizuar në rrugën Pogonion-Gjirokastër-Tepelen-Vlorë. Ushtria gjermane solli në Shqipëri të paktën 36.000 forca, sipas dokumenteve të publikuara nga historiani Marenglen Kasmi. Synimi i ardhjes ishte parandalimi i një zbarkimi aleat në bregdetin ton, pra për të ruajtur rrukalimet dhe bregun e Adriatikut. Por qëllimi i gjermanëve ishte edhe çarmatosja e ushtrisë italiane, e cila ato ditë kishte mbetur krejtësisht e çorganizuar. Planet pararendse. Në pritje të një pushtimi të tillë, Wehrmacht kishte hartuar një sër plane ushtarake me emrin e koduar Konstantin, për të vepruar kundër zotrimeve italiane në Ballkan. Pushtimi i Shqipërisë ishte planifikuar që para kapitullimit të Italisë, dhe ky plan
ishte pjesë e planeve të tjera strategjike të Gjermanisë naziste për krijimin e një perandorie të madhe ku në të do të përfshiheshin një numër popujsh dhe vendesh të Evropës. Njësitë e seksionit të dytë të inteligjencës ushtarake gjermane, Abwehr, u dërguan në Mitrovicë në prill 43, në një përpjekje për të fituar ndikim në mesin e numrit gjithnjë në rritje të shqiptarëve të pakënaqur me italianët, që në muajt korrik dhe gusht 1943. Ushtria gjermane dërgoi skuadra të veçanta për të marrë në zotrim aeroportet dhe portet shqiptare. Nga mesi i gushtit, në Shqipëri kishte rreth 6000 trupa gjermane, ato që janë vendosur kryesisht në fushat e aviacionit në Tiranë, Shkodër, Berat, Shijak, Vlorë dhe Kuçov. Më 9 shtator, gjermanët futën në Shqipëri divizionin e koracuar që zuri postkomandat në Shkodër dhe në Lezhë. Regjimenti 92 i motorizuar u vendos në Durrës dhe Vlorë. 11 shtator, divizioni 100 i këmbësorisë rrethoi Tiranën, zuri postkomandën e armatës, autoparkun dhe barakat, zyrat dhe magazinat ushtarake. Gjermanët mbajtën rob komandantin e grup armatës së lindjes, Ezio Rossi, që kishte shkuar të bisedonte me ta. Komandanti i armatës së 9, Renzo Dalmazzo, u detyrua nga gjermanët të urdhëroi çarmatimin e ushtrisë së tij. Qeveria neutrale e gjermanëve. Gjermanët shpallën gjendjen e luftës në Shqipëri, kërkuan dorëzimin e armëve dhe kërcënuan që për çdo gjerman të vrarë do të vriteshin 10 shqiptar. Çdo kush që kapej me armë ose materiale ushtarake do të pushkatohej. Gjermanët dërmorën një numër ekspeditash ndëshkimore. Pas vendosjes së trupave gjermane në vend, filloi puna për ngritjen e organeve qeverisëse, të cilat do drejtoheshin nga shqiptarët. Me interesimin direkt të Neubauerit, një grup prej 22 personash me orientim pro-gjerman u mbledhën në Tiranë më 14 shtator dhe krijuan Komitetin Ekzekutiv të Përkohshëm të kryesuar nga Ibrahim Biçaku. Në të vërtetë, organizmat e krijuara ishin thjesht formale, pasi pushtetin real e kishte Komanda e Lartë e Wehrmachtit dhe përfaqësuesi gjerman për Evropën Juglindore, austriaku Hermann Neubauer. Më 16 tetor 1943, thirrën në Tiranë një asamble kombëtare e cila shpalli anulimin e liçeve, fentimeve, dekreteve të kohës gjatë cilës Shqipëria ishte nën pushtimin italian. Por sigurisht, nuk mund të ngelet pa përmendur edhe ndarje e Shqipërisë nga Italia, duke hequr Viktor Emanueli III, kurorën e Skënderbeut. Ajo caktoi Këshillin e Lartë të Regjencës me Mehdi Frashi në krye, si një qeveri e cila me veprimtarinë e saj do tregonte se ishte e gatshme të zbatonte urdhrat e gjermanëve. Më 5 nëntor të po këtij viti, Regjenca emëroi qeverinë Quislinge me kryetar Recep Mitrovicën. Shumica e kabinetit ishin shqiptarë të cilët kishin lidhje me gjermanët. Ushtria gjermane luftës së dytë botërore qëndroi në Shqipëri për 14 muaj me radhë, prej 9 shtatorit 1943 deri më 29 nëntor 1944.